Një numër i konsiderueshëm i shpuntorëve të korporatës elektroenergjetike të Kosovës kanë protestuar sot para zyreve të kësaj të fundit në Obiliç, duke kërkuar që të kthehen në vendet e tyre të punës. Sipas tyre, Keku në vitin 2004 i ka shpërndar shumë punëtor në kompani private të sigurimeve, duke mos u shkëputur as kontratat. Kryetari i sindikatës mbrojtja dhe siguria, Nexhat Murati, ka thënë se kërkesa e tyre është të gjithë punëtorët të kthehen në vendet e tyre të punës, gjithashtu të transferohen në përnjësi punuese të Kekut. Kërkesa jone është që këta punëtorë transferohen në përnjësi punuese të Kekut. Kurse nën kryetari kësaj sindikate, Skender Hyseni, tha se edhe pse janë transferuar në për kompani private, ende nuk kanë kontratë të shkëputur nga Keku. Që nga 2004 që e kënenaj asë një kontrat ose vendimet i kemi të përhershëm mardhonje pune me Kek, asë nuk nga ka shkëput mardhonje pune skor me Kek, asë individualisht, asë në njërë kolektive. Të njëtë në gjë e kërkojnë edhe punëtorët e tjerë. Ne me konë njësi e Kekut, me 2004 në kam boshës një aksionare, edhe tash jena në shpi, pe 2010, se pëthojnë se kanë qunë likvidim. Unë personalisht dhe kolektiv nuk kena shputjet kontratës. Kurse Skender Bucoli, zyrtar për informim në Kek, tha se të gjithë punëtorët janë transferuar në për kompani private për shkak që qeveria dhe kuvendi Kosovës kanë miratuar një strategjinë të cilën thuhet se të gjitha njësitë që nuk kanë qenë biznesi drejt për drejt i Kekut, duhet të shëndrohen në kompani private. Ai ka folur edhe për ankesën e ish-punëtorëve, duke thënë se nuk është në dieni që nuk i është shkëputur kontrata. Unë nuk jam në dieni rreth shkëputjes kontratës, sepse kjo ka ndodhur nga menaxhmenti ndërkombëtar dikon 12 vite më herët dhe AKM-ja. Mirë po, nëse është ashtu, nëse këta gjithmonë kanë të drejtën që të ankohen në për gjykatat kompetente dhe Keku respektan çdo vendim të gjykatës. Punëtorët gjatë ditës janë takuar edhe me zyrtarë të Kekut, por ata u kanë thënë atyre se me problemin e tyre duhet të merren qeveria dhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik.